Zi Aidën e morët vesh mbrëmë. Shkarkun Belinda Ballukun. Një Belinda po e hongri dhe Spiropalua. Zot na rujt. Ato dyja bukuroshe tona. E pesa të bukura që janë, ma, se sa bukur dalin foto. Si si jena bo ne, më. Si ne kena ra varë, unë 37 vjeç jam bo si 47. Të marum fare pa pik lezeti. Po mendosha, se kam gjithë to vite që flas kundër politikës. Mos kam bo gabim. Mos kam bo gabim se nuk i plas njeriu, ta kupton. Biles biles shoh që ka dhe komente për shumë që më kanë inot, ta kupton. Ore mos a të bëhem me Ramën në vlla. Se sa më zamet e keni më se nuk do rri gjatë në 6 muaj. A kupton ti them Ramës, o Rame, amon, se kena ra gabime la ti them. Kena ra gabime zemër se na fut një 6 muaj vetëm për estetik. A kupton? Vetëm sa të rregullohen ai çik kështu, sa të bëhem dhe unë i çik se Belinda Balluku si ai Spiro pa. Si ai më, e ke pa atë, atë të Ersekët, Ersekar, Erseker që ishte i aktori portokallis, ai xhuxhi i vogël, ai shëmtuti. E ke pas që bëmë, bukurosh, edhe u zjat të plak. Me ram shpi, sa është fut, sa është bë kryetar bashkie, është zjat pjesi zonës. Tani them të futem dhe unë një 6 muaj, sa për estetik jo premtoj. Të rregullohemi çik nga fytyra kështu anë këtej, do mësohem pak tuli çik barkun, edhe bythët nuk do i bëj, premtoj, edhe të marrë një 50 shtëpi se kam dhënë një fëmijë të vogël. Gjyno vëlla se s'ka ngel më njeri, edhe Dash Sula me Dash Sula. Që din këta për Dash Sulën? Kur t'ju bëhet dhe Dash Sula si Kim Kardashiani, këta jene, ui, Dash Kardasula, ata, zoti.